Përfshirja e teknologjisë dhe projektet e reja të përbashkëta mes vendeve, vën bashk 70 ministra nga e gjithë bota në Forumin Global të Transportit dhe Ndërlidhjes, të mbajtur në Turqi. Pjesë e saj u bë dhe Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku, e cila dha dhe detaje të diskutimeve që u bën mes përfaqësuesve. Për të folur qartë e hapur për sfidat që përballen sot qeveritë, për sa i përket transportit dhe ndërlidhjes multimodale në tërësi, teknologjisë së re që avancon çdo ditë dhe që kërkon angazhim nga të gjithë aktorët e transportit. Bëri me dije se gjatë panelit ku ajo ishte pjesë, shpjegoi mbi reformat e bëra nga Shqipëria, si dhe theksoi rëndësinë e elektrifikimit të hokurudhave për rajonin. Kam prezantuar me këtë rast progresin e rëndësishëm që Shqipëria ka bërë në fushën e transportit rrugor, aviacionit civil, si dhe kam prezantuar projektet e reja që lidhen me portet, me ato portet të cilat e kanë futur Shqipërinë në një listë tjetër, në një listë të vendeve të zhvilluara. Forumi Global për Transportin dhe Ndërlidhjen ka shënuar një tjetër thirrje të këtij komuniteti për bashkëpunim të qëndrueshëm, për projekte të bashkërenduara që lidhin vende dhe rajone. Theksoi se këto forume forcojnë edhe më tepër bashkëpunimin mes vendeve.